Por nuk diet në fakt po, se ku ka kjo ikur vllai. Është, sepse ne ka, brenda këtyre 4 ditëve s'kemi komunikuar me vllain. Vllai mund të ketë ikur që ndërtan 13, 14, 15, por neve nuk dim absolutisht asnjë gjë. E qartë sepse kontakti fundi ka qenë në 12 qershor. Në 12, po. Por vet pronari ka deklaruar që në datën 16 kur ka shkuar, po, nuk e ka gjetur tek puna në mëngjes. Nuk e ka gjetur te po, vendi punës. E lash në darkë ta dhe nuk e gjeta mëngjes. Por çfarë kishte lënë ndonjë gjë vllai në vllai kishte lënë atje një letër, kishte shkruar një letër, një mesazh. Sepse e dëgjuam dhe në kronike, po, kemi dhe atë letër që ka lënë vllai, u ka vënë dispozicion në po, ky është shkrimi vllait? Po, ky është 100% shkrimi vllait, unë e njoh shumë mirë sepse sa herë më bënte detyrat në shkollë, edhe është shkrimi tia 100%. Nuk, pra, ti i sigurt që kjo letër është shkruar nga vet Hamiti? Kjo letër është shkruar nga dora e tij, jam i sigurt, bazojmë tek shkrimi, por nuk jam i sigurt që është shkruar me dëshirën e tij apo është detyruar nga dikush tjetër. Sepse në letër çfarë dyshoni ju? Sepse nuk duket sikur është shkruar me kode. Ai thotë Xhaxhi mend sepse normalisht për respekti fliste o Xhaxhi. Po. Çdo gjë është me kohën e saj, mos u mundot t'ia kalosh kohës. Për mendimin tim, kjo ka bushi ka dashur, ndoshta ka zbuluar diçka që ka dashur t'i bëj menti dhe ka ikur për para kohe. Mua këtë më le të kuptoj, ky mesazh. Mua se zani këtë gjë më le të kuptoj. Sepse në qoftë se menti do kishte gisht si shoni juve në zhdukjen e vllajt, ndoshta ai këtë letër nuk do t'ua vinte në dispozicion, do ta griste që në momentin që e kishte gjetur. Nuk di gjë tjetër. Ndërkohë, Zani, gjithnjëherë në dëshirën tuaj, unë për herë familjarëve ju kërkoj që të jenë transparentë, vërtet në historinë që rrëfejnë ato që din, por okay, nëse disa gjëra nuk duan t'i bëjnë publike, unë nuk i detyroj t'i bëjnë publike. Unë do t'a bëj pyetjen si gazetare dhe pastaj është drejta juaj nëse doni të përgjigjeni. Mbi këtë letër është gjetur edhe diçka tjetër. Po. Po, da unë kam problem hiç fare ta bëj publike, ta them. Mbi këtë letër është gjetur edhe një plumb arme. Një plumb armë? Po, pasi menti në stajnë e tia ka pasu një armë, po? Qifte mos të gaboj, edhe ka pasu, qiften e ka pasu me një plumb brënda. Por, kjo qifte ishte e kujt? E Klementit. E pronarit? E pronarit, po. Tani Klementi thot që ai ka lën plumbi mbi letër, por armën e ka marë. Tani, si të, armën bosh? Po, tani si do ta merrte armën bosh, vllajin, për çfarë do ta merrte, për çfarë nevojte një armën bosh? Për çfarë? Edhe nëse vllai im ka bërë diçka të keqe, larg qoftë, vetes vet, si do ta bënte pa plumb? Është poshtë të gjitha. Është e çuditshme. Edhe këtu mua më bën që do dyshoj më shumë tek pronari se ai mund të ketë bërë diçka vllai tim brenda këtyre 4 ditëve që neve s'kemi pasur komunikim. Më bën dyshoj jashtë më shumë. Tek pronari. E keni takuar vet personalisht? Jo, unë vet personalisht s'e kam takuar, asë njof kështu personalisht. Nuk e njeh. Jo. Unë jo. Në pjesëtar tjetër i familjes ka mundur do ta takoj? Vllai i madh po. Dhe i ka folur gjëre gjatë, le të themi. Ka folur gjëre gjatë, ka diskutuar, madje edhe kanë debatuar, por asnjë shenjë. Ndërkohë denoncimi është bërë në shtetin grek. Po, është bërë. E keni denoncuar shqiptarin që dyshoni se ka gisht në zhdukjen e vllajt? Jo, denoncimin s'ia kemi bërë drejt për drejtë pronarit, që të kemi thënë policinë greke që dyshojmë te ky apo. Në atë dhomë ku ka jetuar vllai juaj, afër stanit, aty ku punonte, ka shkuar vllai i madh? E ka parë dhomën, ka kontrolluar? Ka kontrolluar, ka parë kështu, po s'ka gjetur ndonjë shenjë.